Përshëndetje miq të kanalit KMTV. Me burrin tem njihem prej 8 vitesh, ndërsa 7 vjet kemi që jemi martuar. Por ende nuk kemi as djalë e as vajzë, sepse kam pengesa. E dua burrin tem, e duam njëri tjetrin shumë. Kalojmë mirë, por nuk jam e kënaqur me jetën në kryerjen e asaj punës që kemi. Sepse unë kam nevojë çdo ditë për të, dhe për të kryer atë punën. Nuk kam qenë kështo, por nuk e di as vetë, se nga më vjen dëshira e pangopur për ta bërë. Të në shkort, jam bërë e pangopshme. Prej kur jam njohur me burrin tim, pra para 8 vitesh, burrim ka qenë i vetmi që kam kryer atë punën me të. Dhe i vetmi njëri në botë që më ka prek e më ka lëpir trupin tem. Më parë, unë kam punuar në një bankë, por më larguan shkaku i tepricës teknologjike, si që thoshin ata. Dhe pas një kohë gjeta përsëri punë, përsëri në bankë. Në fillim, kolegët e punës më kishin zili, sepse vërtet dallohesha me bukurinë nga shi tyre. Por unë shija punën time dhe çdo gjë shkonte mirë. Por rehatin time shpirtërore ma prishi kolegu i zyres. Edhe pse, thënë të drejtën, ishte 5 vjet më i ri se unë. Me kalimin e kohës, pasi që u bën një 3 muaj, te kolegu im vërejta një sjellje pak më ndryshe. Më shikonte me sy tjetër. Kur delja në kafe me të, gjatë pauzës, filloi të më jepte edhe komplimente, si ato bukur që nke veshur sënë. U sa po të rreka mirë për vustan, e të tjera. Në fillim isha pak e hutuar. Por duke parë, sharmin e ti u mësova me cilësimet e ti. Dhe filluan të më mungojnë, ku nuk i përsëriste. Një dit na duhej të punonim një orë pas orarit të punës, sepse kishim me dorëzuar një material për mbledhjen e nesërme. Punonim në heshtje, por herë pas here më shikon të qudeqëm. Nuk u durova pa i thënë, "Hë, pse më shikon ashto?" Me një herë ma ktheu, "Jam dashuruar në ty." Mbeta e habitur, nuk e presja një gjë të tillë. Bele, tash për tash jo. Mu morën mend kur më puthe. Unë grita nga tavolina e ti, u ofrua afër meje. Dhe dorën e djathtë e vure, mbi flokët e mi. Mu duke nxet ajo dorë. E ktheva kokën ka ae, që ti them, sa po e din se qka po bën, për nuk ma dha rastin, ti them, sepse shpejt e shpejt më puthi dhe mend filluan të më miren. Pas shumë puthjeve, filloi të më heq gjaketën. Dhe mollat e mia dalën si dy molla të mëdha e të kuqe. Në qast u ngrit shpejt dhe mbylli derën me qeles. U kthye te kon si të më kishte grua dhe jo kolege dhe më shtriu mbi dyshemenin e zyres, e cila si çdo herë edhe sot ishte shumë e pastër. Mi hoqi edhe të mrenshmet dhe pa përshpëritur asnjë fjalë, ne filluam të puthemi. E më pas, a i oj dhe filloj të malepin të zokon, ndërsa on i prekja shkopin
që t'i ngjitej, e ngritej mire mirë. Dhe më pas i thashtë të kthehej në stilin e përbashkat, dhe të jalëpia edhe onë shkopin e ti. Dhe ashtu bashtuam për 5 minuta pandaj. Më pas, a ju ngret. Më shtriu mbi tavolinë dhe ofroi shkopin e ti, duke ma prekur zogun, let. Për jashta. Tek buzët e zogu tem, e më pas më kapi me një dorë tek belje dhe me dorën tjetër filloje të ma fosë. E kishte shumë të madhë, sa filloj të ma prek fundin, e ndë pa e futur të gjithin. Dhe filloj të alëviz nga dalë, po e shijoja në maksimum gjithë gjë. Ne e bëm atë punën, si kur të këshim bërë me mira herë. Por e keqja, e gjithë kësaj ishte, se unë nga ajo ditë, më duhet gjithmonë të gjej arsye që bëri një 15 minuta të bëja punën me të. Më nuk po mund të rrij pa bërë, tash jam mësuar me këtë jetë. Dhe ç'është më e keqja, nuk po mund të rrij pa e bërë atë punën, së paku një herë në ditë. Kur nuk jam me kolegun, po i gjuhem sipër burrit. E deri kur kështo, këtë nuk e di as vetë. Nga një herë bezdisem, nga vetja, se përse jam aq e mbarur, edhe pse shumë njerëz kanë dëshirë të jenë, si kur jam onë, por nuk janë, dërsa onë më duket se jam bërë e tepër. Vjen burri nga puna i lodhur dhe i kërkoj të bëjmë atë punën, dalim e shëtisim në park, kam dëshirë të bëj edhe atë, në ndonjë vend ku nuk ka njerëz. Kam dëshirë edhe në makinë, e kudo që jam. Më pëlqen të ndërroj vende ku e kryej atë punën, s'më bëhet vetëm në shtëpi. A ju ka ndodhur e edhe juve kjo gjë si më ka ndodhur mua? Që s'mund të rri pa e bërë atë punën, nuk kam qenë kështo më herët. Për të ndjekur historitë e tjera, bëjeni subscribe.